Në të njëjtën ditë që njoftoi në shkrymin e një anëshëm të 13 marrëveshjeve që burojnë nga angazhimi i mbledhjes së 8 të përbashkët mes dy qeverive, kryeministri Edi Rama u ndal këtë të njëjtën në Prishtinë, në kuadër të turit të tij në Ballkanin Perëndimor. Ai u prit nga presidentja Vjosa Osmani, me të cilën bisedoi lidhur me forcimin e bashkëpunimit mes dy vendeve, si dhe procesin e Berlinit, ndërsa nuk mungoi një takim edhe me ambasadorin e SBA-ve Jeffrey Hovenier. Sa kaq është ende e paqartë nëse në orët në vijim do të ketë një takim mes Ramës dhe Kurtit, edhe pse ky i fundit refuzoi të jepte një koment kur u largua nga zyra, pak para se kreu i qeverisë të mbërrinte në presidencë. Ndërsa Rama mesazhin ia dha më herët gjatë vizitës në Maqedoninë e Veriut. Unë kam akoma shpresë që Albini nuk e ka harruar kanunin që kur të vijnë në shtëpi dhe hasmi hapet dera, edhe është ndaluar që ta nxjerrësh deri kur ai të mbaroi fjalën. Në krah të kryeministrit të Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski, Rama tha se nuk është penduar që ka iniciuar nismën e Ballkanit të hapur, donse theksoi se tashmë prioritet do të jetë procesi i Berlinit. Ballkani i hapur, 1000 herë të kthehesha mbrapa, 1000 herë do ta ribëja. Ballkani i hapur nuk është një nismë përjashtuese. Nëse doni që të nxjerrë një lajmërim vdekje, nuk e kam dhe nuk kam për të nxjerrë. Ne duhet të zhytemi me mendje dhe me zemër në procesin e Berlinit për ta kthyer procesin e Berlinit në një proces funksional. Ndryshe nga Rama, kryeministri Kovacevski është i bindur se nisma e Ballkanit të hapur nuk e ka përmbushur ende misionin e saj. Krahas nismave politike, nesër rajona nevojiten përfitime të shpeshta që do të arrisin potencialin ekonomik të rajonit dhe do të reduktojnë endekun mes vendeve. Biseduan për koordinimin për samitin e procesit të Berlinit që do të mbahet në Shqipëri, ku qeveria është e përkushtuar në zhvillimin me sukses të këtij samiti. Ballkani hapur nuk ka përfunduar, dha shumë rezultate, por nuk e ka kryer misionin. Procesi i Berlinit është më gjithëpërfshirës. Kjo vizitë e kreut të qeverisë në Ballkanin Perëndimor vjen në kuadër të takimit të radhës së procesit të Berlinit, që do të mbahet në Tiranë në muajin tetor. Pas Maqedonisë së Veriut, Rama do të ndalet në Kosovë, Maltë, Bosni-Hercegovinë dhe Serbi,